Parkimi në zonën e nuk do të jetë më fal as pas orës 19 për veturat e vizitorëve. Nga 1 euro për çdo 60 minuta do të paguhen edhe për qëndrim të makinave, pas kësaj kohët deri në 23. Kësi vendimi mori ndërmarja Prishtina Parking që hyrin e fuqi të hënën. Qytetarët kanë mendime të ndryshme për këtë zgjatje të orarit të pagesës. Ky vendim për zgjatje të orarit ose të limitit për parking është i mirë. Bilen këtë kohën tash, kur kemë edhe tjashtë të më dhe sen. Që ata rezidentat me post parkingu në sigur. Kryeshefi Prishtina Parking Sokol Havolli tha se ky vendim ishte i domosdoshëm. Orari i punës si ndërmarjes Prishtina Parking ka qenë nga 7 mëngjes deri në ora 7 në mbrëmje. Gjë e cila nuk e ka zgjidhë fare problemin e banorëve rezident, sepse pas orës 19, qyteti ka qenë pa kontroll të ndërmarjes. Disi do të ketë edhe për banorët rezident kur të bëhet rregullore e re nga shtatori e andej. Me hyrje në fuqi të rregullores së re, cilën e presim gjatë muajit të ardhshëm, shpresojmë, me hyrje në fuqi të kësaj rregullore për banorët rezident në adresën ku ata banojnë do të eliminohet edhe pagesa, pra nuk do të kenë nevojë të paguajnë për adresën ku banojnë. Sipas Havollit, vizitorët në Pëlagje nuk do të jenë të liruar nga pagesat. Madje për ta pritet të ketë edhe kufizime se kur mund të hyjnë në një zonë të banueshme.